Domatet 120 lek, patate 60 lek, qepa 50 lek, speci 20, rushi 130-150 lek, shalqiri 10-15 lek, e kështu me rall. Janë aktualisht çmimet në tregjet e hapura të fruta perimeve në Shkodër. Për qytetarët e në veçanti pensionistët, këto çmime konsiderohen të larta në raport me paga që marrim edhe me periullën në të cilën ndodhemi. Janë tritën e, ma shtajtë se vitin tjetër. Shumë shtajtë, në përbalohet. Marë në dhe me marit vogër, se i më dhe ashteron. Pensionistët që jojë, dhe da që kanë rrëta minimali. Por ekonomisti në pension, Islam Tafa, ka mendim tjetër. A i thotë se çmimet e fruta perimeve janë të ulta, në krahasim me shpenzimet që bëjnë fermerët për prodhimin e tyre. Çmimet e verës janë shumë normale. Bujqësia është e lodhshme, unë thëmë që janë nën kosto. Dhe më thëmë këtë çmime do të ishin matë mëlaja. Pa marësisht se ne si qytetarës në intereson, ne që jetojmë qytet, por shiko, gjithkush duhet me marë hakun e vetë. Që saj tjetër e shetë 500 lek, shishe ujë, si ka mundësi që kjo e shetë 1000 lek i kile gjysë tamën. Qarë vlerët ka ujë, qarë vlerët ka tamëli. Unë thamë që janë nën kosto. Tafa thotë se është normale që qytetarët ankohen për çmimet, por nuk duhet harruar se bujqësisë në Shqipëri akoma nuk i tregohet nga shteti rëndësia që meriton dhe ka për ekonominë e vendit. Na ankohen gjithmonë me qytetarët, po vlera reale ti që i ka pastani, 100 lek. Po pse për i 100 lek e ka vlerën, kilen. Unë mendoj se bujqësia dherë të shi ka punu mirë, ma mirë se sa duhet, dhe ka furnizu tregun, smungën asë, shmimet janë nën kosto. I që nga mendë, shmimet janë nën kosto. Edhe nuk është vlerësu bujqësia, nuk vlerësohet. Të shme folë për ato gjëna tjera, bujqësia e 20% GDP-s, e merë 3%. Ajo do të morin pak dhe 20%, 1 miliard dolar në vjetë, për me qumë bujqësin të turizmi. Kësë mori 1 miliard dolar në vjetë, bujqësia nuk bëhet, ose 1 miliard euro. Ndërko, tregtarët jashtë kamrës vlerësojnë pozitivisht faktin që gjatë kësaj periudhe është rritur konsumi për shkak të sezonit turistik dhe ardhjes e migrantëve me pushime, që do të thotë më shumë të ardhura ditore.